Sot është organizuar në Prizren festivali i bimeve mjekësore, çajrave dhe produkteve herbale dhe të këtyre produkteve për gjithë rajonin e Kosovës e veçanërisht të Prizrenit që ishte edhe një pikë takimi sotëm për shumë ata që merren me këtë çështje. Kjo për faktin se bimësia e këtij rajoni është rariteti më i veçantë në gjithë botën. Sikurse bota të kishte mundësinë e kultivimit të kësaj bimësie, ata do të ishin më të pasur e botës, kurse ne ende nuk i kemi gjetur rëndësinë primare për këtë. Këtu dhe në këtë rajon ka bim që janë të raritetit për gjithë botën, bile për bimet të këtë rajoni po të kishte bota, do të bënte shumë. Kështu të regon profesor Dr. Ziadin Gashi, që është njërë ndër farmacistët e njërë në nivel Kosove dhe jashtë saj. Duke pas parasysh se ky festival tash i organizohet nga të rrit dhe janë të kyçur pjesa më e madhe e rinisë, është një shpresë e madhe se në të ardhmen do të krijojmë kushte më të mira për një informim sa më të mirë për bimët mjekësore, të cilat vërtet duhet ta zënë në vend çfarë e meritojnë në mjekësinë popullore. Mendoj se hapat e parë janë bërë shumë të rëndësishëm dhe tash si që thash pak më herë duke shpresuar se vetë organizimin do ta mbartin edhe antarët e ri të këtij evenimenti, atëherë shpresojmë se edhe informacionet do të jenë shumë më të oferta dhe shumë më të qarta për popullatën. Mendoj se informacionet që u ofrohen popullatës lidhur me përdorimin e çajrave dhe bimëve mjekësore janë shumë të dobishme për arsye se këtu kemi të bëjmë jo vetëm me mënyrën e përgatitjes, por edhe mënyrën e kultivimit, mënyrën e rujqes që ato mos dëmtohen në natyrë, dhe gjithë kjo do të shkojnë në një drejtim të mirë për të rujtur spari shëndetin, por edhe natyrën me cilën rrethohemi nga këto bim të mrekullueshme që ka Kosova. Konsiderohet që shumë bim që ndodhen në Kosovë për nga kualiteti konkurojnë në shumë vendet të botës, edhe pse fatkesisht kujdesi për to të ne mungon. Duhet të pasurojmë këtë trashëgimi duke u integruar me profesionalizëm dhe duke përdorë krahës mjekimit modern. Lidhur me këtë flet për mikrofonin ton Josif Erista nga Tirana, i cili po unë se në rajonin e Prizrenit ka mrekullirat e natyres që japin populatës. Dikur të vjetit ka qenë më të shëndetshëm, sepse kanë ditur rolin dhe rëndësin e këtyre bimve kaq madhështore që vetëm Zoti ka ditur t'i falë, tha ai. Ne nuk kem pas mundësin e shkrimit të tyre dhe për fatë keq sot këto ndodhen në formën e trashëgimisë gojore të kulturës tonë tradicionale. Dhe për këtë unë sensibilizoj mjekët, farmacistët, të gjithë që meren me etnokulturën të mbledhin të dhënat gojore për mënyrën e përpunimit të bimit mjekësore në mënyrën tradicionale. Kjo është një vlerë, një kulturë etnomjekësore e cila duhet të mos haroj këtu të përmend kontributin që ka dhënë një nga profesori i Prizrenit Nejmedin Çaçaj, më dukej. Ai është etnograf dhe ka bërë një punë të jashtëzakonshme për lëvrimin e bindjeve mjekësore edhe përvojës mjekësore të zonës Hahasit të Malësisë së Kosovës. Dhe kjo është një nisme e cila duhet të përgjithsohet, duhet merë të gjithë etnograf, të gjithë mjekët, farmacistët, të duhet të gërmojnë në fushën e trashëgimisë kulturore gojore. Ich folge jetzt der Entwicklung ekzistat dhe thët një perspektiv shumë e mirë për sektorin e bimëve mjekësore në Kosovë, e cila edhe ka një tradit nga vitet e kaluara, mirë po zhvillimi i këti sektorit dhe thët të len ka një shpresë të madhe që ashtu duke u zhvilluar në drejtimin e duhur në Kosovë. Në vazhden e organizimit të festivalit të qajrave që organizohet tash si festival tradicional këtu në Prizren, kjo për qëllim të vetin e ka edhe sa ma shumë të ofroj informacione popullatës dhe të njihen me vetit shëruse të në bimve të cilat gjinden në Republikën e Kosovës dhe të i përdorin ato sa ma tepër që është mundur. Festivalit tashmë është bërë tradicional dhe ka zhuar kurrishtjen e shumë prizrenasve dhe të kosovarve sepse me ajo mjekësi tashmë po tregon suksese të konsideruara.